Edhe ditën e sotme, si përfaqja tokës së përmbytur është zvogëluar në krasim me një ditë më parë në zonën e Nën Shkodrës. Bashkia Shkodër bën ditur se janë në total 1850 hektar, ka rënje prej 300 hektarë është me ditën e gjeshme, ndërsa banesa me prezencë ujë në oborre e stalla në total janë 50. Në njësinë administrative të anës malit, të përmbytura janë 1200 hektarë, ndërkohë në rrugën e Obotit nuk kalohet, niveli ujit është rreth 65 cm dhe ka rënje me 5 cm me ditën e gjeshme. Kalueshmëria në këtë segment bëhet vetëm me mjetet e larta të ushtrisë. Usjellsi Oblika 1 vjen prej ditës të jetë jashtë funksionit, ndërsa Oblika 2 me tërheqjen e ujit është kthyer në funksion. Në njësinë e Daçit sot janë rreth 600 hektar tokë të përmbytura dhe ka rënje prej 100 hektarësh në krasje me një ditë më parë. Gjithashtu ka rënje të nivelit të ujit në segmentin që lidh fshatrat Darraxha Qirç në vendin e quajtur Urrelat. Uji arrin në 65 cm lartësi dhe mund kalohet vetëm me makinat e larta të ushtrisë. Sipas njoftimit, strukturat e emergjencave civile të bashkisë Shkodër janë prezente në terren për të ndjekur situatën.